një tjetër talent që na bën krenar, vajza e Roberta Liajt Lë Pa Frym, ju rinë e The Voice Kids në Belgjik. Vajza artistit shqiptar Roberta Liaj ka shkëlqyer në fazën audicioneve të fshehta në The Voice Kids në Belgjik, shtet në të cilin ajo është lindur dhe rritur. Gala e cila konkuroi me këngën e Nora James bëri që të katër antarë të jurisë të kthenin karriget që në notat e para muzikore. Fitoria e parë e galës në këtë show bëri që familjarët e saj të emocionoheshin dhe të hidheshin përpjet nga gëzimi, dhe sidomos Roberti, moment ky që u dha disa herë në video. Arritjen e më të voglës së familje Saliaj e shpërndau në Instagram fituesi Big Brother Arber Çepani, duke shprehur me krenari se gala ka krenuar fisin e tyre. Arber shkruan i bindur se ajo do të ri majat e suksesit botror. Duhet thënë se gala e vogël ka një zë mjaft të bukur dhe performanca e saj nuk duhet humbur. Ne urojmë shumë suksese për gjatë këti rrugëtimi.